Nëse të gjatë aktiviteteve për konservim, restaurim, sanim dhe përforcim konstruktiv të shtëpisë Halim Begut të Tetovës, monument i rëndësishëm i kulturës nga periudha osmane ndërtuar në stilin neobarok, i cili deri në vitin 1993 ishte në funksion të qendrës mjekësore ose spitalit të vjetër, kumtoi Ministria e Kulturës. Duke pasur parasysh rëndësinë e objektit dhe në pajtim me iniciativën për adaptim të shtëpisë në Muzeun Bashkëkohor të Mehmet Pasha Derradhës, me mbështetje të Ministrisë së Kulturës, siç theksohet, janë mbledhur mjete për përpunimin e projektit për konservim, restaurim dhe përforcim konstruktiv të arkitekturës. Paraprakisht, informojnë nga Ministria, janë kryer punët konservatore të restaurimit të tremit dhe balkonit nga ana jugore objektit, ndërsa për momentin ekipet profesioniste të Qendrës Konservatore Kombëtare intenzivisht punojnë në punët konservatore të restaurimit dhe konsolidimit konstruktiv të strukturës arkitekturore arkitektonike, ripërtrirje të fasadës në mënyrë autentike në të gjitha karakteristikat stilistike dhe dekorative, si dhe intervenimet të çatis me zëvendësim komplekt të konstruksionit të çatis dhe mbulimit të kulmit.